se thesë ne që në vitin 2021 është kërkuar të mos kandidoj kriminal. Po. Ne jemi aq keq sot që flasim sa në vitin 2021 ne kemi edhe atë që ishte problem në vitin 1990. Aty kemi kriminal, kemi edhe komunist. I kemi i të dyja të përfshirë. Domethënë shqipe çfarë regresi ka ndodhur sot që flasim në 2021-in. Qytetarët duhet patjetër të filtrojnë ato kandidatët kur hedhin votën e tyre, sepse ky e ka ndarë mendin të mos filtrojë njëri. Pra ti thua ambasadorëve haptësi që unë nuk ju pyes fare, ju dhom fus aty këtë dua, pa të fortë në lagjes, fut ato të fushkrues të tjerë etj. Ai nuk pyet më. Dhe kjo është shumë shqetësuese. Na dorë është revolucioni që nuk bëri dot kur Shqipëria, vetëm pranë. Tu vimë tek ajo cilin ka do mbajmë ne në histori. Prej tani e tutje, do marrim krahun e shteteve autokrate apo demokracive ku ne mëtojmë të jemi pjesë. Në fakt aty jemi, në uskryqje.